Fshati Shpërdhet në Kurbin prej disa ditësh vijon të jetë i izoluar pas reshjeve të dendura të shiut që shkaktuan dëmtime serioze në rrugën kryesore pranë shtratit të lumit Droj. Rreth 80 familje janë detyruar të lëvizin në këmbë nëpër rrugë alternative për gati një javë, ndërsa deri më tani nuk raportohet për probleme shëndetësore te banorët. Lumi e shemi qysh atje ke Llandë e deri këtu ke Smajl Hajdari e ka bo qështu siç e shofim. Po vallai këtu parafërsisht rreth 80 familje. Kena marrë një shu që na kalon për tokë, Smajl Hajdari. Faleminderit për aty që kena dalë aty. Jena të kënaqur jashtëzakonisht shumë. Ndryshalla në rregullin e pak ma mirë. Po, punojnë. Ma mirë s'ka, kanë ardhë forca tamam. Të që si kanë ardhë si ulë ujt, e bëjnë punën të pasër. Në që bëhet kënej tash, bëhet se ujt e largu, se për ujt nuk bëhet. Asi gjë s'bëhet, po pa ujë. I zhelu ka qenë. Kena dalë më krah. Çdo gjë me krah. Në këmsore, mjetet në blloku më vonë. Tash, 4-5 ditë. Po nuk kanë pas që ba. Sikur në me pasar me rrugë, s'ka më dhe. S'kishin ku me rregullu më ndrysh. Dhe si ka ujë, qatë verë si ba, mbrojtësat, duhet t'i regjistrojnë të punë dhe t'i kombinojnë e t'i rregullojnë si të jetë më mirë. Nuk ka puna me e kalu dhe hajt, si që kalu. Ta rregullu një herë që shto e kanë marrë. Pak osha mbrojtësa, prap vitin qatë vi ujtë. Kryetari e bashkisë 3 ditë ka nejtë këtu në dispozicion qoftë me ku shpirti asaj, ja bëftë Zoti hallall, që nuk ka nejtë të fshit. Dakor? Të punu jetë tre ekskavatorë këtu në dronë, të këtëj dronë, dhe ta mushin të shi këtu. Komplet. Vazhdo puna normal. I fshati. Akoma, i zelu. Kur pritet me ndal nga izolimi? Presim sot kismet Zotit. Na ka dhënë fjalën kryetarja. Edhe mjetet janë të punu, gjithë bashkia këtu është. Në terren po punojnë katër ekskavatorë që po kryejnë devijimin e rrjedhës së lumit, ndërsa menjëherë pas kësaj faze do të nisë rregullimi i rrugës së dëmtuar. Banorët shprehen mirënjohës për ritmin e punimeve, të cilat po zhvillohen sipas premtimeve të kryetares së Bashkisë Kurbin, Majlinda Cara. Ajo ka bërë të ditur se pas rihapjes, rruga do të asfaltohet, duke i dhënë zgjidhje një problemi të kahershëm të kësaj zone. Reshjet e pandërprera të javës së kaluar shkaktuan përmbytje në disa zona të Kurbinit, ndërsa dalja nga shtrati e lumit Droj solli dëme të konsiderueshme, përfshirë shkatërrimin e rrugës së fshatit. Paralelisht me punimet në Shpërdhet, vijon ndërhyrja dhe në zonat malore për hapjen e akseve të bllokuara. Autoritetet lokale bëjnë me dije se situata në Kurbin është nën kontroll, ndërsa intensifikohen punimet me mjetet e bashkisë dhe mbështetjen e forcave të ushtrisë për normalizimin e plotë të gjendjes.